Kryetar, tha deputetët dhe majorancës nuk i pa që duhet të vërtrokisin shumë, se ministrja foli si nexhmia në kongres, erdi këtu dhe na tregoi statistikat e nxjera me propagandën e saj nga zyrat e rilindjes. Interpelanca nuk është për këtë, interpelanca nuk është për ato çka ke bërë, se një punë do ta bësh, por është për ato çfarë s'ke bërë. Zonja ministre, interpelancat e mia kanë të bëjnë mbas sikjes time, mbas punimit që pata me dy drejtor socialist, Albem Çukon që fut në burg, doli pa fajshëm, dhe Stefan Çipën që për punë të shkëlqyer e hoqet dhe katandiset në një drejtor me 30 veta. Kjo është programi juaj. Fillojmë dhe besoj që do më përgjigjesh. Zoja ministre, marim rastin e burgjeve. Grevën e Uris. Me disë të tjerave, kishin kërkesat për ushqimin dhe për drejtorin e përgjishëm. Madje dhe 313 kishe për rritje në korë për shkelit e drejtorit përgjishëm. Duhet ju them, për ushqimet, janë bërë disa tendra, të parat janë bërë bashkë me nipe daje, që në basë akuzave të mija e oqen dhe quen këshiltar, pranë kryeministrit, sekretarin e përgjishëm të ministrit të brendshëm. Po marit disa skandale. Tender 327 milion emergjent për bukun, për Burgosrit. E njëta firmë fiton dhe tendrin tjetër për 250 milion për djathë e qumësht. Një firmë që u dënua me 2 vjet burg, pasaj me shërbim prove, me vendim gjukate, ku futu në burg, ishtë drejtori përgjishëm, ishtë në drejtori përgjishëm i burgjeve. Dhe nuk lejoj që të merte pjesë, por kjo firmë ja kalon djalit të ti me fjalë këtë tender dhe për çudi e merë në basë disa vitesh me fjalë për sëri tendri. Tender tjetër, 600 milion lek, për ilaçe, se është minerari burgjet, adin në shqiptarët, për ilaçe, për nevoja emergjente për sëmurët në burgjet, gjitha me radhë, nga një firmë, me një prokurim dhe procedurë tenderimi skandaloz, kur kishe vend dhe një restorant, Villa 7 e kanë në gjitha mediat, si firmë të tretë. Dhe kjo firmë, qa nuk ka marrë dhe nja 3.5 milion tani, kone pandemis, për maska dhe masa mbrojtëse për administratën e shtetit gjitha me radhë, dhe shumë tendra të tjera, po marri për shumë tendrin e vezve, nga 21 lek 700 milion, që ishtë që na 14 që është në treg qmimi i pakicës, në 21 lek, pa logaritur tendrat e tjera dhe katraurat e tjera, pa logaritur kontratat mafioze me lokalet që janë në përburgje, ku qmimet janë 2-3 fish për Burgosrit, pa logaritur tendrat e tjera apo kontratat e tjera abuzive me telefonit fikse, ku janë 2-3 fish qmimet për Burgosrit, pa logaritur skandalit e burgjet. Çfarë ndodhte burgjet, e nderuar zoja ministre, se më ka thënë që edhe kur keni vajtë për takuar drejtorin e përgjishëm, ju ka thënë sekretari e ti që më falë, por është duke folë me kryeministrin, se këta janë drejtore që kanë lidhje me oligarët dhe me kryeministrin, të kalen atje në zyrë për të pritur. Dhe do të them që ta thash këtë që drejtori i përgjishëm nuk të pyet fare, sepse ka deri tani për 19 muaj sa të drejtori i përgjishëm i burgjeve, që s'ka ndodhur ndonjëherë këto skandale që kanë ndodhur, këto greva, këto shpërthime, këto pakënaqësi, këto akuza, për një njeri i cili nuk të pyet, 250, mbi 250 janë komandimet në sistemin e burgjeve. Që nga nën drejtori i përgjishëm, që po bën 2 vjet, që nga drejtori, shefi personelit që është i komanduar, që hoqën mikun e Xhemal Qefalis, që bën fushat atje, e hoqën drejtorin juridik mikun e Majkos, dhe që bën fushat në zonën e tij, pra hoqën disa drejtorë të tjerë, të prokurimeve, të logjistikës, me komandim, i auditit me komandim, për ta pasur situatën e burgjeve nën kontrol, pra abuzime, dhe t'i bëjt qati dojë kokra i qefit. Madje dhe sfilat mode në zyrën e ti, apo dërën e fotot ja publikoj këtu. Se këto janë skandalet, jo sfilat mode, po janë dhe dy police në Korç, edhe police të tjera që i ka vajtur në zyrë këti drejtori, Bagdar, me lekët e poplit, dhe i ka vajtur dhe i ka thënë, dhe ka denoncuar për abuzime seksuale me prorët e këtyre, dhe këtë qabën, i transferon, i qonë detyrat të vështira policet, dhe këta drejtori mand të komanduar nga një burg në burgun tjetër. Si që shë rast i Korçës, Rogozhin, 2 vjet i komanduar që nuk lejohet me ligjë, as 6 muaj. Ashtu si që mëroj dhe një drejtor në Vlorë kjo, edhe u bë problem, drejtori kështë qenë drejtori ipoteke, 6 muaj dënuar, dhe falë medjave e hoqi me njerë. Pra, nuk kanë të mbaruar. Marim burgun 302. Ish vla i këti drejtorit përgjishëm, që aty është janë disat burgosur VIP, që vazhdonë para burgimi për shkak të jetimeve, t
të pasur e gjitha me radhë, dhe që ka bërë ish zvëncin e vlajtë të ti se ka pasë drejtor Burgu dhe ka equr, nuk e di që ka Vasilika e Njullusin, pa e ka equr atyre për shkelet rënda, e ka bërë drejtor Burgu, varsin e vlajtë ti, kurse shoferin e vlajtë ti e ka bërë shef policie Burgu 302-shi. Miqtë e ti të zonës i ka quar tek forcat operacionale të DAP-it, drejtor në Shkodër, drejtor të komanduar në Korç, drejtor të komanduar në Rrogozhin. E shumë të tjerë aty në drejtorinë e përgjithshme për ta pasur kupolën nën kontroll për ta abuzuar sipas qefit të tij. Zonja ministre, ndodhet një shkres. Ja u thashë në parë, nuk mund ta bëj un akuzën të spaku, sepse reformën drejtësie keni katandisur, e keni bërë çorape, më vjen keq për Bashkimin Evropian dhe ambasadën amerikane. Ty të ka përdorur Rama siç përdori Leshin dhe bët reformën drejtësisë sa e lat vendin 2 vjet pa gjykatë kushtetuese dhe pa gjykatë lartë, duke hequr gjyqtarët që kishin lidhje të ndeshëm, që kishin lidhje me, që s'ka lidhje me regjimin e parë komunist, po keni mbajtur disa gjyqtarë që ju shërbejnë ju, dhe keni bërë dhe po e shikojmë spakun e famshëm, po e shikojmë këta çapo bëjnë, po fusin në burg të varfër, po fusin në burg opozitar, shoqëri civile, gazetar. Pra kjo është reforma drejtësi, shpresoj dhe besoj që faktorët ndërkombëtar të ndryshojnë, meqense pas ka reformë drejtësi. Zonja ministre, ju thash para një viti kur pata interpelancën e dytë, ju keni pas një ekonomisë në drejtorinë e përgjithshme në Ministrinë e Drejtësisë. E keni shkarkuar apo liruar nga detyra. Për 3 ditë për çudit drejtori i përgjithshëm e merr dhe e emëron shefe logjistike në Kruj. Mbas 2 ditësh, se keni bërë 4 shkresa, mbas 2 ditësh ju i kërkoni drejtorit të përgjithshëm, duam një punonjës të jetë për nevoja punë në Ministrinë e Drejtësisë. Dhe për çudit kjo punonjëse po bën 20 muaj sot vjen në Ministrinë e Drejtësisë, pse ku është, ku ndodhet, ndërkohë që nuk ka vajtur asnjë ditë në Zahari, nuk është prezantuar. Pra, janë aq shumë shkeljet ndaj jush, dhe nuk e di kush i mban këto përgjegjësi, sa që do ditë të tëra që ti themi. Zonja ministre, nuk po futem edhe, unë po futem edhe të kju, sepse keni bërë mod, edhe të Ministrinë e Drejtësisë, qa keni bërë? Keni emëruar drejtor të auditit për të pasur situatën nën kontroll, shoku në ngusht të ish bashkëshorti tuaj me probleme të dy së bashku të liruar tek tatimet. E keni bërë drejtor të auditit. Keni marrë këshilltar mikun tuaj, e mbajtët 1 vit dhe pasaj e bëtë sekretar të përgjishëm. Keni marrë drejtor të kodifikimit, përsëri një mikun tuaj, e morët këshilltar, e bëtë drejtor pa procedurat të regullta. Keni marrë shefe finanse, pasiliruat shefin e finanses, gjasë me reformë, do t'i ipni dhe 70 milion lek për reformën. Më bjullë, zoti Maliqi të shi. Të meni që të meni dhe mos të beta zgje publike dhe këllëshet u vinë e së kontrol të jetë mbrojtur. Kjo është moto juaj, kjo është qeveria juaj. Ftoj ministrën 1 minutë e gjysmë.